Aktivitetet e shumta të organizuara me rastin e 7 marsit kulmuan me spektaklin Mësuesi i vitit, organizuar nga Drejtoria Arsimore Rajonale Durrës, ku dhe u shpallën edhe 10 mësuesit më të mirë të qarkut. Është një aktivitet që organizohet çdo vit duke u kthyer në traditashmë për të vlerësuar dhe nderuar figurën e mësuesit. Lindita Mugaj, drejtore e Drejtorisë Arsimore Rajonale në Durrës, në fjalën e saj përshëndetse, vlerësoi rolin dhe figurën e mësuesit si edukatori më i mirë i shoqërisë. Dihem e nderuar dhe në të njëjtën kohë e privilegjuar që sot në këtë ditë të shënuar të nderojmë mësuesit tan, këtë armatë të madhe që me punën, përkushtimin, durimin, pasionin e pakufishëm për të ndërtuar çdo ditë të ardhmen e këtij vendi, jemi këtu për të nderuar pafundësisht. Për mësuesit tan, fjalët e mira janë të pakta. Rruga e gjatë e dijes është e pafundme dhe njeriu mëson gjatë gjithë jetës. Por nuk haron kurrë ata që e kalitën durimin, këmbguljen, dashurinë për librin, shkencën. Çdo njëri prej nesh nuk e haron kurrë mësuesit. Ato figura të qeta, me thinja e rrudha, që slodhen duke punuar për të krijuar ata qytetarë që do t'jenë të aftë të ndërtojnë të ardhmen e këtij vendi. Pjesë e këtij aktiviteti ishin orkestra e arqeve e shkollës artistike Jan Kukuzeli, si dhe grupi i valleve të qendrës kulturore të fëmijëve, që me pjesët e tyre i dhanë larmi dhe ngjyrat e një spektakli këtij aktiviteti. 10 mësuesit më të mirë shpallur nga Drejtoria Arsimore Rajonale ishin Asie Sinani, edukatore, Ramazan Salaku, mësues në shkollën 9-vjeçare Armath, Qanie Hyka, mësuese në shkollën Qafzot e Fshat, Fatbarda Madani, mësuese, Bujar Mala, mësues në shkollën 9-vjeçare Rreth, Valdete Delialisi, mësuese në shkollën 9-vjeçare Marie Kaçolini, Majlinda Velaj, mësuese në shkollën 9-vjeçare Bedrie Bebeziqi, Nilvana Kërtusha, mësuese në shkollën 9-vjeçare Qemal Mici, Arben Kumaraku, mësues në shkollën e mesme Manz, dhe Ariana Kurti, mësuese në shkollën e mesme Naim Frashi. Çmimet u dorëzuan nga drejtues dhe ish drejtues në vitet të institucioneve tona arsimore në qark.